Megjithse ishte e paraparë të fillonte në orën 10, seanca jashtëzakonshme e thirrur nga opozita filloi me më shumë se gjysmë ore vonesë. Edhe pse filloi në mungesë kurumi, seanca nuk u zhvillua, pasi që të pranishëm në sallë ishin vetëm 57 deputet. Opozita ishte ajo që bojkotoi seancën e sotme, ndërsa opozitës i mungonin edhe dy deputet, Teuta Rugova nga LDK dhe Faton Topalli nga PSD. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli i dha kohë shtesë 5 minuta opozitës, por megjithatë kurumi nuk u arrit. Në këto rrethana e mbylli këtë seancë edhe në ora 14 kisha aftu kryesin e kuvendis bashku me kryetarët e grupe parlamentare. Sot në ora 14 eftoj kryesin e kuvendit zbashku me kryetarët e grupe parlamentare në mbledhjet përbashkët. Pas dështimit të seancës, përfaqësuesit e opozitës kritikuan pozitën për bojkotim të punës së kuvendit. Kuvendi nuk po funksionon vetëm për një arsye, që qeveria mazhoronca po e bojkoton seancën e kuvendit. Unë e di që në çdo vend ku fillon mazhoronca me bojkotu kuvendin, ai kuvend duhet më shpërbë. Duhet më shkon zgjedhje të reja. Çka ka nevojë është me ndërprerje këtë format aktual të dialogut në Serbi. Gjane, nuk mund t'i bëhemi bish tashim thosë, është gabim si koncept. Tashim thosë që du të me pranu gabimin e vetë, do të më rishërtu këtë procesi negociatave për 2011-ës, do të më ndërprej këtë proces aktual, edhe pastaj me fillu një proces krejtëri. Drejtuesit e institucioneve dhe në radhë parë kryetari kuvendit po bllokon kuvendin, kjo është një seancë e jashtëzakonshme e thirrur në bazë të drejtës kushtetuese, dhe këtë të drejtë kushtetuese e kanë 40 deputet përfaqësues të popullit. Kjo nuk lidhet me shumicën. Duhet shumicë për vendimarrje, po jo për fillimin dhe për zhvillimin e seancës. Sepse po të ishte situon këta, opozita, një e katërta, s'do të mund të shtrënte të kur këtë drejtë kushtetuese. Opozita gjithmonë është pakicë. Sa i përket mos pjesëmarrjes së deputetes Teuta Rugova, deputeti Kujtim Shala tha se kjo çështje është e dorës së dytë dhe se nuk kanë pasur asnjë kontakt me të. Spari i takon asaj dhe partia do ta diskutojë dhe do të vendos, por tash për tash kemi probleme jashtëzakonisht më të mëdha se sa ky. Edhe deputetja nga Alternativa Mimoza Kusari Lila tha se seanca duhet të mbahet dhe të votohet rezoluta për mbrojtjen e territorit të Kosovës. Vendimarja për dialogun domosdoshmërisht duhet të kthehet në kuvendin e Republikës. Përndryshe, pse kemi Republikë Parlamentare? Ne, nëse dështojmë në këtë pikë, atër duhet të ndrojmë komplet rendin kushtetues. Ndërsa shefi grupit parlamentar të PDK-s, Membli Krasniqi, tha se bojkoti i opozitës sot erdhi si kundërpërgjigje ndaj bojkotit që opozita i bëri ditë më parë seancës së thirrur nga kryeministri Haradinaj. Opozita sot e ka kuptuar që çësja e anshme, qasja refuzuse dhe qasja e bojkotit të cilën e kanë instaluar këto javë të fundit, nuk sjell asgjë pozitive, ju përshinë që ka një disfunksionalitet të kuvendit në këto dy ditë, është për keqardhje, por e vërteta është që bojkoti rëndom sjell bojkot, dhe kjo nuk i bën mirë as institucionet vendit, as kuvendit Kosovës, institucioni më i lartë. Kurse shefi grupit parlamentar të Nismës Socialdemokrate, Bilal Sherifi, tha se liderët e partive politike duhet të ulen dhe të bisedojnë për gjetjen e një zgjidhjeje. Për çështjet mëdha nacionale, siç janë sidomos biserimet me Serbinë, as mazhoranca dhe as opozita nuk mund të bartin procesin vetë. Duhet të bëhen bashkë dhe të japin zgjidhje kësaj çështje. Nëse vendi është në rrezik nga mazhoranca, rrezoj mazhoranca. Po mos kërko mështetje nga mazhoranca për të shpëtuar vendin nga mazhoranca. Kjo është. Lojës jenë përgjigjur me lojë. Edhe shefi grupit parlamentar të AAK-s, Ahmeti Sufi, tha se duhet një bashkëpunim mes pozitës dhe opozitës. Ne ftojmë opozitën që tulemi bashkë, të flasim edhe për ekipën e unitetit, që të bashkohen të gjithë në mënyrë që bisedimet dhe dialogu të shkojnë në mënyrë që Kosova të fitoj, po ashtu edhe për platformën jemi të gatshëm të bashkunojmë. Kjo është hera e dytë që në mungesë kurumit dështon seanca e thirrur nga opozita. Pike vetë me rëndit të ditës ishte debati parlamentar lidhur me angazhimet e presidentit të Kosovës për përfshirje në shkëmbimit të territoreve apo korrigjimit të kufive në dialogur midis Kosovës dhe Serbis, ndërsa pritej të votohej edhe rezoluta për integritetin territorial të Kosovës.